Jeden Kejabim, Mitrovica Nukejabim. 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 Detachmo? Kejabim, Mitrovica Nukejabim. Detachmo fiala per you? Niko pirai. Luftotar? Luftotar i ushtrisë çlirimtare të Kosovës. I ushtrisë sot lavdishme. Fjala për ju. Rënoftë ÇK-ja. Rënoftë kombi shqiptar. Ne sot jemi mbledhur këtu ta ngrisim zonin. Të kalzojmë shërbis. Se ne marrëdhëniet ndërkombëtare të kombit tonë nuk kanë ndryshuar kur gjë që nga nata 89. Ne jemi ai kombi ai vend. Mos harrojnë Serbia. Se në 98-99, edhe Kosova, edhe Shqipnia, edhe Qarmria, edhe Ilirida, edhe Lugina, edhe Shqiptarët e gjithë botës, diasporës, gjithë kanë qenë një me Kosovën. E ta dinë Serbia se dhe sot im njërë të t'i kalzojmë, që Shqiptarët kënë një, edhe mos rrëhet, se nuk ka punë me 1.900 e 2.000 Shqiptarë, po ka punë me 10.000 Shqiptarë që një gjithë botën. Rëtë kopë Shqiptarë! Jepën e jopim, Mitrovin se jopim! Jepën e jopim, Mitrovin se jopim! Rëfë Shqipnia Thike, Serbi, dërë duhet për Kosovë. Mos harro, se aje Kosovë, aje Shqipni, aje kom Shqiptar, ata mishë dërkumtar, aje Amerikë, ata jem na. Jem gjithë bashku, keme kom bashku, mos të rejnë menja, se mon është po këthejë, aje morë në pjesë në milimetet e tojë Shqiptare.